në zërit Amerikës, Menada Zaimi për të mësuar më shumë. Menada, të përshëndes, çfarë dihet deri tani? Përshëndetje Alketa. Autoritetet Alketa kanë zbuluar se i dyshuari ka qenë në prit për 12 orë duke u fshehur pas shkurave në garden rrethues të fushës golfit. Këto janë të dhëna që ata i kanë marrë nga celulari i tij. Ai është pikantur nga agjentët e shërbimit sekret që i kanë parë tytën e armës gjysma automatike dhe kanë qelluar të paktën 4 herë në drejtim të tij. Sipas FBI-s, i dyshuari nuk e ka shkrehur asnjëherë armën e tij, por u largua menjëherë nga vendngjarja. Po kështu ata thanë se pavarësisht se Ryan Wesley Ruth ishte rreth 300 apo 500 metra larg ish presidentit, ai nuk kishte fush pamje të drejtë për drejtë me të. Autoritetet arritën që ta arrestojnë të dyshuarin brenda një ore fal dhe informacionit të dhënë nga dëshmitarët që fotografuan targën e makinës së tij. Në vendngjarje policia gjeti mes të tjerash dy lbi pushke, një kamera GoPro e cila është sekuestruar gjithashtu, po kontrollohet gjithashtu për të mësuar më shumë rreth motiveve, për të ndërtuar një profil të qartë të dyshuarit, po intervistohen anëtarë të familjes së tij, miq dhe ish koleg, si në Honolulu të Hawaii, atje ku ai jetonte, por edhe në shtetin e tij të origjinës në Karolinën e Veriut. Po kontrollojnë gjithashtu llogaritë e tij në mediat sociale. Ryan Wesley Ruth Alketa rezulton se ishte mjaft aktiv në internet, po shurton gjithashtu nga afër deklaratat që ka bërë ndër vite, përfshirë intervistat për mediat në lidhje me përpjekjet për të rekrutuar ushtar afgan dhe të tjerë për të luftuar në Ukrainë. Historia e të dyshuarit në internet tregon se ai në një moment dukej se mbështes se Zotin Trump, por në vitet e fundit ka qenë kundër tij. Në një libër të vetë botuar në vitin 2023, Ryan Ruth duket se inkurajonte Iranin që të vriste ish presidentin. Dje i dyshuari bëri dhe një paraqitje paraprake para një gjykate federale në Florida, ndaj tij u ngritën dy akuza për posedim të palishëm arme dhe fshirje të numrit të identifikimit të saj, por autoritetet nuk e kanë përjashtuar mundësinë e ngritjes së akuzave të reja ndaj tij. E kuptoj, Menada, kam dhe një tjetër pyetje pas ngjarjes. U ngritën natyrisht shumë pikpyetje lidhur me rolin e shërbimit sekret në mbrojtjen e Zotit Trump, duke i qenë se kjo është tentativa e dytë për atentat ndaj tij në një hark kohor prej rreth 2 muajsh. Çfarë thonë ekspertët? Çfarë mund të ishte bërë ndryshe? Pas atentatit të parë në Pensilvani më 13 korrik dhe kritikave për dështim në garantimin e sigurisë për ish presidentin, shërbimi sekret forcoi ndjeshëm detajet mbrojtëse për Zotin Trump. Kjo përfshinte agjent shtesë në terren dhe përforcim të marrjes së informacionit të zbulimit, që si shton disa ekspert, mund të ketë luajtur dhe një rol në rezultatin e kësaj fundjave në Florida, për të dhënë një detaj në funksion të kësaj. Përpara se Zoti Trump të zhvendosej në gropën tjetër të fushës së golfit, agjentët shkonin përpara për të vëzhguar terrenin dhe kështu u pa dhe autori dyshuar, pra tyta e pushkës së tij. Ekspertët thonë se megjithatë, fakti që një person i armatosur ishte në gjendje që të merrte një pushkë gjysmë automatike me dy lbi i afrohej ish presidentit deri në 300 apo 500 metra, nënvizon problemet urgjente të ekspozuara nga atentati i parë që mbeten të pazgjidhura, por edhe vështirësitë që ka shërbimi sekret për t'u përgjigjur një mjedisi politik të paparashikueshëm dhe gjithnjë më të dhunshëm. Ashtu si në Pensilvani, shqetësimi lidhet me perimetrin e sigurisë. Në Florida, i dyshuari u pozicionua në shkure në perimetrin e klubit të golfit të ish presidentit. Shefi lokal, Rick Bradshaw, i policisë, tha se ka dallime në nivelin e mbrojtjes që i ofrohet një presidenti dhe një ish presidenti, dhe për këtë të fundit, mbrojtja është më e vogël. Pikërisht për këtë shkak, tha ai, nuk ishte i gjithë fusha e rrethuar me agjent. Ndërko, palët politike Alketa bien dakord që shërbimi sekret ka nevoj për mbështetje financiare, për rritje të numrit të personelit. Presidenti Biden i bëri thirrje kongresit që t'i përgjigjet këture nevojave, udhëhesit e një komisioni dypartiak të kongresit që po hetojnë atentatin e 13 korrikut, kanë njoftuar se kanë ftuar në një seancë informimi drejtuesit të shërbimi sekret për incidentin e së dielës në Florida. E kuptoj, Menada, të falenderoj shumë për këto informacione.